bara gick i petabutet. E, valla, halja s'ka boba ki kërkush aty, amen. Më sraf, sa dit kur bjen... Oke, okay, relaxova, relaxova sa jo. Jo, nëse du shflasëm dhe i mëngjes për që tim. Ja, me që ta jo, pendraj dhe që tim, se së shtu më pëllqifat. Oke, a ka moment kur njerëzit, pasi që e kam pa, besoj ka shumë raste tilla, pasi që e kam pa punën e shoqatës, ka ndryshuar krejtësisht bindje për... Po, a ndodhë shpesh me jau tuj para gjykimin, se kjo është shumë interesant. Shumë, jo, shumë shpesh. Ka edhe ndajmi e personalisht që ndoshta kanë pas nëj rezerva, po nëj gjo, ju ka... Shpesh herë thëjmë, Halil... Këna mendu ndryshe. Këna mendu ndryshe, ose më kanë tonë që shtu... Edhe sot jenë donatorë shumë të regullt. Ka prej tyne që ndoshta janë edhe... Edhe ateista krejtë, se është një fajnë lojë rezerve, se kjo fetare, kjo kështu. Kështu, po. Ama jo, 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 tash... Mm. Dhe jo do mos do, se cili donator duhet jetë praktikusi religionit, apo? Nuk është... As prej donatorve, as prej nevojtarve. Na, une është ka pas rast, jem prit edhe nga shqiptar të besimit katolik në Evropë, edhe këtu. Dalim edhe pim kafe, kem shumë muhabete. Pak, do të bëjnë dy tre pyetje kështu për opinion. E di që e ke sikletë dhe nuk përgjigj, nuk jam të atë opinion, po. Ka fillu më bo modë kjo çështja konvertimit. Edhe një lloj pompoziteti, qoftë nga katolik që kthehen në musliman, qoftë nga musliman që kthehen në katolik. A është frutë që po e kalojmë, a që shka po ndodhë në faktë se... Unë mendoj se cili është i lirë me vepru se qka dënë, që aty ku është e vetën. Ashtë... Unë nuk mendoj se një njeri që ka një huri të një feje, mundët me u konvertu me një feje tjetër bashkë kollaj, qështu. Me gjithatë, është e drejtje se cilit që aty ku e gjonë vetën, që aty me shku prapë ma mirë dikon se sa heqka kam. Në interesant i shkepë, të me mirë të besoj diçka se sa të mos besoj asgjë, e? Jo të gjithë kleriket, jo të gjithë prisit vetare kanë këtë tolerancën, që në fund me mirë të besoj diku. Po mirë, a ka rëzik sërish Halil për polarizim në përmjet fesë, se ka qenë një periud në Kosovë, kur ne jemi gjithë dëshmitar, ku u bën një polarizim i madhë shështisë, duke e përdorur religionin. Tash duke se është zbehur edhe është shumë mirë. A ka rëziqet tila? A mund të përsëritim rëziqet tila? Nuk mendoj. Une prapë lidhë me aktivitetin të marben 14 vjeta, dhe në që e ndonë qindra mira shujtar vetëm në përkuzhina tona, që ka muslimane katolik. Janë dhonë mira shtëpi, edhe këtu ka muslimane edhe katolik, na shumë familje të kështere i kemi bo me shtëpi. Ama, le del veç njonin në shef, janë 1600 shtëpi, 1600 dyrë neve ju kemi himrena. Le del veç njonin, le thot vëlla ke Halili, po më tha, në fund, diçka në mala një mesaj pak për aspektin fetar, apo diçka po flasë për veti. Na e ke marë mision nevojtarit mi do ndime. E thash, ty bëmi interesant se shka jeti. Shka je, se cili njeri të regon zotit me veprimtarin e vetë. E të mu i plëcon kushtet për me armët atë rokit dhe në kamatarë. Është diplomati jashtë zakonë shumë. Jo, së është diplomati, është një realitet, bëllo. Se shmi i këpyetjeve. Okej, unë jam i shqetësuar për gjendin arsimit në Kosovë, edhe PISA, na e vërtetan, për atë ku po i lëmë fëmijët tanë. A kemi hapsirë me u shqetësu për kishat dhe xhamit, për gjendin e tyre, për edukimin që ofrojnë, për mënyrën, a ka nevoj me u përmirësu kjo, sepse tek e fundit është
njerëzit cilë të trajtohen, qoftë në kishë, qoftë në xhami, qoftë në shkollë. Kur ta ke myftin vend tim, edhe i peshkvin këtu, i pyte edhe për kisha, edhe për xhamia, mendoj se është pyte që duhet t'ju drejtohet atyre, po me qenë se i përkas besimit islam, unëm e di që është bo angazhim që të mirët në nënbrelë institucionale dhe bashkësia islame, se ku janë qyshen, ku kanë arrit, te kanë arrit, nuk e di. Me gjithat, unë besoj se emisioni jetë do të përmbushet edhe me këta dy musafirë, mas i kenisme, edhe ju drejtoj shpytje të të një. Ata vinë të premdja me Alilin, zvinë të unë, se e din që unë i pësë për këto gjërë. Janë të mirësarë dhe atje. Gjithmonë. Okej, okay, a mund të sjellim ndonjë detaj për emisionin, se jemi ka fundi intervistës, çka mund t'ju themi shikuese, çfarë do të pritet tek e premtja me Alilin? E premte me Alilin, e na ka marrë malli, definitivisht.